Kjo konferencë sot për shtyp ka të bëjë me këto 10 ditë të nisjes së fushatës elektorale në mbar vendin, por edhe në qarkun e Beratit, por edhe me veprimet e fundit dhe akuzat midis palëve, veprimet banditeske në Elbasan, por edhe përqendrimet e presidentit të Republikës me fjalë në konferencat e tij për shtyp dhe në daljet publike. Unë duhet ju bëj thirrje të gjithë shqiptarve, por edhe banorëve të qarkut të Beratit, që vota për Lëvizjen Socialiste për Integrim, vota për Opozitën e Bashkuar, është një vot kundër sektit kriminal të rilindjes, kundër oligarkëve, kundër bandave, krimit, korrupsionit, kundër mashtrimeve elektorale të 2017-s, të tepsisë për legalizim falas, shëndetësi falas, rend për 100 ditë dhe për gjitha votimet dhe kapjen e institucioneve të shtetit, në mënyrë që edhe në Parlamentin e Shqipërisë e pam shumë mirë, janë dhe disa seanca. Unë e mendoja se ishte sot seanca e fundit, por ka seanca deri në datën 5 prill, që do të thotë ky parlament duhet të përfundojë dhe të vinë këtu deputet të rinj të gjithë demokracisë në mënyrë që të marrin frymë me pluralizmin politik. Dua t'ju them të gjithëve që edhe presidenti i Republikës po luan një rol vendimtar për të mbrojtur demokracinë, kushtetutën dhe për fatet e vendit në 25 prill, sepse në të kundërt ne do të kalonim në diktaturë me pushtet monist, me gjitha institucionet të kapra, me një reformë drejtësi të kapur. I keni parë të gjithë bandat, i bëj thirrje policisë së shtetit, meqense vi si antar i Komisionit Sigurisë Kombëtare prej 7 vitesh në Parlamentin e Shqipërisë, por edhe si ish drejtues policie në disa qytete të Shqipërisë, i bëj thirrje policisë së shtetit të distancohet nga të gjitha veprimet dhe urdhrat politik. Policia e shtetit ka për detyrë depolitizimin dhe urdhrat në zbatim të ligjit, vendosje të rendit dhe luftën ndaj krimit. Ka ikur koha e skenave të errta, ka ikur koha e krimit organizuar, varfërisë e oligarkëve. Ka ardhur momenti i një fitore spektakolare, i një referendumi të madh në 25 prill. Unë vina qarku i Beratit, para 10 ditësh ju thash, jeni të gjithë të pranishëm, që ju thash që mbi gjysma e deputetëve do të digjen dhe nuk do të jenë më në Parlamentin e Shqipërisë në majoranca. Iku Vasilika Ysi, iku Volpsi, dogji Xhafën si kokë Refikut, Majkon më keq, siç dogji Tahirin, siç dogji Çukon, siç dogji Ndokën, si tani po i bën presion edhe Lelit, pra janë shumë deputet Partisë Socialiste që janë të djegur dhe ky sekt kriminal i lidhë me oligarkët dhe interesat private po i djeg. Kohët e fundit patë edhe një fluturim nga ajri në Berat, i pesi më vën keq për Klosi, pavarësisht se në ndan politika, por nuk merren votat me në ajri, je i djegur automatikisht. Berati nuk merë më shumë se 3 mandate Partia Socialiste, mori 4 mandate, këtu dojemi bashkë, mori 4 mandate me mbështetjen time në 2017-ën. Nuk i merë më, është futur një përçarje madhe midis deputetve, Partia Socialiste nuk e ka mendin me të pushtetit, po e ka mendin ku do dalin i 10 i ruqi, po merë vota për vete personale, a i tjetrin nga ajri Klosi në vend tjetër, ky tjetri Xhafa me bashkinë e Lalit Figjeve, duke dhe në urdhë bashkisë për të nxjerë deputet, e shumë e shumë të tjerë. Shameti në Skaparë është futur në konflikt me Partinë Socialiste, Fela në Kuçov vota kundra Klosit, pra një përçarje në të gjithë bashkitë dhe pushtetin lokal. Vota po kërkohet personalisht. Populli shqiptar i bëj thirrje Miellin, Lekët, Herët, merreni, se janë lekët tuaja, babëzia tyre dhe vota është e shenjtë, vota është e fshehtë. Por lekët po i afrohen, merreni këtyre banditëve, këtyre që shkatruan fatet e vendit, këta që shpopulluan vendit, këta që po largojnë rinin. 25 prilli është dita e rinisë, 25 prilli është dita e trurit. Prandaj ju bëj thirrje të gjithëve, ndryshimi do të ndodh, nuk ka forcë që e ndalon uraganin, nuk ka forcë që e ndalon demokracinë. U bën një ndryshim të paktën që votohet numri, pavarësisht se listat nuk janë të hapura 100%. Unë jam këtu për të thënë, do më shikoni prapë në 7 maj kur të mblidhemi përsëri në parlament, sepse mandati mbaron në 29 korrik, po dorëzohet në 9 shtator, janë për sfidë personale. Ato vota që do kem, do të kem jo vota të strukturave të LSI-s, por do të kenë të socialistëve të ndeshëm të zhgënjur, do të kenë të elektoratit gri që do të jenë me shumicë. Në 2005 nuk më njifte njerin qarkun e Beratit dhe ka marrë 4300 vota me forcën politike të LSI-s kundra këtij që sot është zëvendës kryeministër dhe fitoi vetëm në një lagje me të fortë Beratit. Pra 4300 i tretin në Shqipëri. Dhe kësaj radhe do të jenë vota të pastra, nuk kanë biznes, kanë pranuar vettingun në politik, votat janë të pastra, nuk kanë lidhje as me pushtetin, as me biznesin. Ju uroj të gjithë shqiptarëve mbarësi dhe fitoria është tepër e sigurt. Opozita e Bashkuar është drejt fitore e sigurt, LSI-a dhe Partia Demokratike në qarkun e Beratit për herë të parë dalin fitus, kur dalin në qarkun e majt Beratit nuk diskutohet në qarqet e tjera. Ky është mesazhim,
Kush më ndjek në rrjetet sociale, mediat lokale, e di shumë mirë mbështetjen që gëzoj në qarkun e Beratit për shkak të gjurmëve që kam lënë në çdo detyrë që kam kaluar, qoftë drejtues policisë Skaparit, drejtues policisë Beratit, kryetari njësisë vendore më të madhe kundra të majtës dhe të djathtës në Otllak, origjinën Akuçova dhe detyrat që kam kaluar prej 7 vitesh deputet. Që do të thotë deputeti duhet të jetë drejt për drejt i popullit. Mos u mashtroni me këto mashtrime që ju bëjnë deputetët, por votoni siglën dhe votoni njerëzit që ju përfaqësojnë dinjësisht. Kjo është e vërteta fitore shqiptarëve. Opozita e Bashkuar fillon fitore në qarkun e Beratit dhe mbaron në skajin më verior të Shqipërisë.